Opozita kërkon dorëheqjen e kreut kuvendit Gramoz Ruçi dhe shpall marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Reagon PS, vjojmë punën me KLG-n dhe KLP-n. Arritje historike për shqiptarët e Maqedonisë, parlamenti miraton me 69 vota projekt ligjin e gjuhës. Shqipja do të përdoret në të gjitha institucionet publike. Gjykata e Strasburgut vendos dëmshpërblim 13 milion euro për pronarët e pallatit Shembur me tritol në qytetin e Vlorës. Qeveria shkeli të drejtat e njeriut. Ministria e Arsimit siguron se ndryshimi i mësimdhënies do të ulë ngarkesën për nxënësit, por ekspertët vrejnë se sistemi i ri i papilotuar në shkolla është aventurë. Gazetari i njohur Sokol Ballaj bashkohet Vizion Plus, do të mbaj postin e drejtorit ekzekutiv dhe do të drejtojë emisionin politik çdo të hënë dhe të njëjtë. Të nderuar zonja dhe zotrimi, mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Opozita kërkoi sot në konferencën e kryetarëve dorëheqjen e kreut kuvendit Gramoz Ruçi. PD dhe aleatët e akuzojnë Ruçin për shkelje të kushtetutës, ndërsa shpallën edhe marrëdhëniet kushtëzuar me parlamentin, por socialistët bën të qartë se puna do të vijojë edhe pa opozitën me ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë, KLG dhe KLP, për të cilat ekziston mekanizmi zhbllokues në rast bojkoti. Parlamenti nis punime në të njëjtën atmosferë konflikti e tensioni që shoqëroi seancën e fundit për vitin 2017, ato ku u zgjodh prokuroria e përgjithshme Arta Marku. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike kanë shkuar në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, që përcakton agjendën e parlamentit për të bërë të qartë pozicionin e opozitës. Dhe kërkesa e parë ka të bëjë me kryetarin e parlamentit Gramoz Ruçi. I kërkuam atij që t'jap dorëheqjen, pasi ajo që ka mënyra si ka vepruar me detyrat që ka kryetari i kuvendit janë diametralisht të kundërta. Opozita nuk do të lejojë kuvendin të zhvillojë normalisht punimet, por për mazhorancën kjo strategji dëmton Shqipërinë, pasi në qershor pritet vendimi nga Brukseli për hapjen ose jo të negociatave për antarësim. Marrëdhënia e opozitës me parlamentin do të jetë e kushtëzuar, që do të thotë ne nuk do të lejojmë që parlamenti të funksionojë sikur është në kushte normale. Sjellja e sotme, bojkoti i sotëm i konferencës kryetarëve, që me shumë gjasa mund të përkthehet edhe në një largim edhe nga seanca plenare e datës 15, të paktën nga sjellja që kuptuam sot, nuk i bën mirë Partisë Demokratike, nuk i bën mirë opozitës dhe i prish punë Shqipërisë. Opozita nuk mori pjesë në diskutimin e ligjeve dhe vendimeve që parlamenti do të miratojë në 3 javë të ardhshme. Por mazhoranca ka vendosur që puna e parë e kuvendit jetë ngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor. Në 15 janar, të gjitha kandidaturat do t'i paraqiten Komisionit të Ligjeve. Prej të martës, unë mendoj që Komisioni Përgjegjës është gati për të filluar punën për procedurën e ngritjes së Këshillit të Lartë të Gjyqësorit dhe të Prokurorisë. Ligji parashikon që parlamenti zgjedh 5 antarë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë e po kaq në Këshillin e Lartë Gjyqësor, sipas një formule ku 3 antarë votojnë nga mazhoranca e 2 nga opozita. Por ligji ka parashikuar mekanizëm zhbllokimi në rast se nuk ka konsensus dhe këto institucione mund të ngrihen edhe pa opozitën. Por ka një çështje ku mazhoranca nuk mund të bëjë dot pa Partinë Demokratike, e ky është plotësimi i boshllëku të krijuar tek ligjet bazë të reformës në drejtësi. Gjykata kushtetuese gjatë vitit kaluar ka rrëzuar disa prej neneve të këtyre ligjeve. E Partia Socialiste me 74 mandatet e saj ka nevojë për bashkëpunimin e Partisë Demokratike për të miratuar ndryshimet që kërkojnë 84 vota. Lëvizja Socialiste për Integrim mungoi në konferencën e kryetarëve, por ajo nuk do të bojkotojë seancën e parë të parlamentit për këtë vit. Kreu i grupit parlamentar Vasili mbështeti kërkesën për shkarkimin e Ruçit, ndërsa tha se LSI do të bëjë paditë të re ndaj kryeministrit Rama. Pavarësisht përjashtimit me 10 ditë të kryetares së LSI-s Monika Kryemalldi nga parlamenti, grupi parlamentar i kësaj force politike do të marrë pjesë në seancën e parë plenare të sesionit të ri parlamentar. Lidhur me momentin e rifillimit të sesionit parlamentar në datën 15, ku Lëvizja Socialiste për Integrim konfirmon pjesëmarrjen e saj në këtë seancë hapje. Në deklaratën për mediat, Vasili dha mbështetje ndaj kërkesës së aleatëve të rinj, Partisë Demokratike, për largimin e Gramoz Ruçit nga drejtimi i parlamentit. Sigurisht, duke ikur Gramoz Ruçi,
Partia Socialiste do zgjedhë ato që do, po le ta zgjedhë, ka gati, ka kohë që e bën këtë detyrë Taulant Balla, e ka bërë mirë me përkushtim, ka thënë, ka justifikuar të gjitha pacipësit që bëhen sa në parlamentit, të gjitha paligjshmëritë, gjitha rrënimet e procesit ligjor në emër të integrimit evropian që s'tuk mund ndodhi kur në kuvendin e Shqipërisë hyn garda me dhunë dhe rrëmben deputetët. Në përgjigje të akuzave për bllokim të reformës në drejtësi, Petrit Vasili këmbguli se LSI ka pasur rolin kryesor në votimin e ndryshimeve kushtetuese për reformën në drejtësi dhe ligjet e rëndësishme se ai për vettingun. Vasili tha se LSI ka ridepozituar padin ndaj kryeministrit Rama, që sipas tij i bëri thirrje policisë të përfshihej në zgjedhjet parlamentare. Lideri i opozitës u kërkon anëtarëve të Partisë Demokratike të shkojnë në çdo derë për të ndërgjegjësuar qytetarët mbi arsyet e protestës. Lulzim Basha tha nga Kurbini se pa u ndëshkuar peshqit e mëdhenj nuk mund të ketë drejtësi. Sipas kreut PD-s, Rama është koka e kupolës mafioze. Mesditën e 27 janari, demokratët do të tubohen përpara zyrës së kryeministrit Edi Rama për të kërkuar një drejtësi të vërtetë, të pakapur nga pushteti. Ky është mesazhi që lideri i opozitës Lulzim Basha ka çuar tek demokratët e Kurbinit. Kjo është një arsye kryesore dhe një nga arsyet më të mëdha pse do të mblidhem me 27 janar në orën 12 të shtunën për t'i thënë Edi Ramës se Partia Demokratike do drejtësi, se ne duam Sajmir Tahiri në burg, Van Gjushdako në burg, Qasim Sediri në burg. Basha ka kërkuar nga anëtarët e Partisë Demokratike të shkojnë tek çdo qytetar e ta sqarojnë se është aleanca e kryeministrit me krimin, arsyeja pse shqiptarët sot nuk zgjedhin dot një qeveri në shërbim të tyre, pse janë më të varfër dhe pse paguajnë më shumë taksa. Ndaj objektivi politik i opozitës është i shpallur fare qartë. Largimi i Edi Ramës dhe i kësaj qeverie mafioze është kusht i panegociueshëm i opozitës, objektiv kryesor i aksionit tonë opozitar dhe i protestës 27 janarit dhe i çdo aksioni tjetër qytetar që do të pasojë. Sipas Bashës, Shqipëria nuk mund të bëhet pjesë e familjes europiane pa një drejtësi që nuk i mbron, por i ndëshkon peshqit e mëdhenj të krimit dhe të korrupsionit, duke e filluar me kokën e kupolës mafioze, Edi Ramën dhe ministrat e korruptuar. Gjuha shqipe bëhet zyrtare në Maqedoni. Parlamenti miratoi me 69 vota ligjin që jap rrugën përdorimit të shqipes në institucione dhe ndërmarrje publike. Ky vendim historik parashikon që edhe në kartmonedhat vendosen simbole kulti që reflektojnë besimin e shqiptarëve. Kuvendi i Maqedonisë miratoi projektligjin për gjuhën shqipe me 69 vota pro dhe asnjë kundër, duke shënuar kështu një moment historik për shqiptarët. Ligji përmban 25 nene dhe parashikon që gjuha shqipe të flitet në të gjitha organet e pushtetit qendror, institucionet, ndërmarrjet publike, agjensitë, drejtoritë, organizatat, komisione apo nga persona juridik që kryejnë aktivitete publike. Në kartmoneda do të përdoren simbole kulti që do të reflektojnë edhe ato shqiptare. Sa i përket uniformave të policisë, punonjësve të shëndetësisë dhe zjarrfiksëve, gjuha shqipe do të jetë zyrtare vetëm në ato komuna ku flitet nga të paktën 20% e popullsisë. Deputetët e VMRO-DPMN-s nuk morën pjesë në votim, duke vazhduar kështu bojkotin si shenjë proteste për mbajtjen në paraburgim të disa deputetëve nga radhët e tyre. Debati për ligjin e gjuhëve në kuvend filloi më 5 shtator të vitit të kaluar në Komisionin Kuvendor për Çështje Europiane, ndërsa shumica parlamentare aprovoi nevojën për miratimin e tij më 15 nëntor të vitit të kaluar. Përdorimi i shqipes si gjuhë zyrtare në Maqedoni ishte pjesë e marrëveshjes së bashkëqeverisjes mes Lidhjes Socialdemokrate që fitoi zgjedhjet dhe partive politike shqiptare. Kryeministri Edi Rama ka përshëndetur votimin në Parlamentin e Maqedonisë të ligjit të gjuhës shqipe. Në reagimin e tij në Facebook, kreu i qeverisë shqiptare e konsideron si një arritje historike. Miratimi nga Parlamenti në shkup i ligjit të gjuhës shqipe, një arritje historike për shqiptarët që demokratizon dhe forcon vetë Maqedoninë, shkruan Rama. Nevoja për miratimin në kuvend të ligjit për gjuhën shqipe ishte pjesë e diskutimeve që kryeministri Rama dhe ai Maqedonisë Zaev patën gjatë mbledhjes së përbashkët të qeverive të dy vendeve në Pogradec dhjetorin e vitit kaluar. Edhe lideri i opozitës Lulzim Basha ka përshëndetur vendimin e Parlamentit Maqedonas. Sipas Bashës, kjo votë është e rëndësishme për bashkëtesën etnike dhe konsolidimin e një shoqërie demokratike në vendin fqinj. Tregu mbar shqiptar është një premtim i hershëm i qeverive në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup, por sipas biznesit ai ka mbetur vetëm në letër.
Sipërmarrës nga 3 vende denoncuan barierat tatimore dhe doganore që kanë sjellë vetëm probleme dhe asnjë lehtësi. Bizneset shqiptare të Kosovës, Maqedonisë dhe Shqipërisë janë bërë bashkë për të kërkuar qeverive të 3 vendeve krimin e tregut mbar shqiptar. Në një konferencë përshtyp, bizneset thanë se mbledhjet e përbashkëta që kanë zhvilluar qeverit nuk kanë prodhuar rezultate konkrete në praktik. Tregtia mes vendeve vijon të hast në barierat tatimore dhe doganore. Ne jemi një kom. Fati na solli të jemi 2 shtete, po duam të ndërtojmë një ekonomi komplementare. Mos dëmtojmë njëri tjetrin. Ne eksportojmë në Kosovë ose Kosova eksporton në Shqipëri sikur eksporton në Kinë apo në Itali. Është në aspektin ekonomik ne jemi njësoj siç kemi qenë, nuk kemi ndonjë ndryshim të madh. Kërkesa jone vetëm është të hiqen gjitha pengesat që një prodhues ka të qoftë i ka sot me operuar, që sa më shpejt qeveritë tona të unifikojnë gjithçka që ka mundë në unifikue, edhe neve mund ta përdorim si asete për çka do që i duam. Maqedonia nuk ka ndonjë pengesë të madhe, po ka pengesë Shqipëria, për shkak do procedurave të cilat ende nuk janë të definuar siç duhet në shtetin shqiptar. Shpresojmë që shpejt edhe ato do të zgjidhen. Ndonse prej vitesh flitet për një treg të përbashkët mbar shqiptar, deri më tani nisma ka mbetur vetëm në letër, ndërsa nuk ka një tentativë për të unifikuar sistemin tatimor apo atë doganor. Krimi i këtij tregu do të ishte me leverdi për të thithur investitorë të huaj, të cilët kërkojnë tregje të mëdha. Por paralelisht me këtë situatë, bizneset kanë dhe një apel për qytetarët. Bëjnë një apel shqiptarëve, të cilët nuk blejnë prodhimin shqiptar. Ne hapim kufirin me Kosovën dhe Shqipërinë, po prodhimet tona nuk i blejnë shqiptarët. Dhe ky është ai problemi kryesor që neve na tangon. Tregu shqiptar rajonal do të ishte një masë mbrojtëse për bizneset të cilët do të përballen me një konkurrencë të ashpër pas antarësimit në Bashkimin Evropian. Prokuroria e përgjithshme hodhi shortin për rivlerësimin kalimtar të prokurorëve nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit. Në njoftimin shpërndar nga Prokuroria e përgjithshme thuhet se për secilin prej 11 prokurorëve në short përzgjidhen 5 dosje nga ky komision, ndërsa procedura mbikëqyret nga kryetarja e KKP-s Genta Bungo. Për rivlerësimin kalimtar u përzgjodhen prokurorët Adnan Gjoli, Kosta Beluri, Arben Kraja, Thoma Jano, Arqile Koça, Artur Selmani, Sokol Stojani dhe Anila Leka. Ndërsa reforma në drejtësi sapo ka nisur zbatimin, Italia ofron mbështetje për luftën kundër korrupsionit. Kreu i Agjencisë Antikorrupsionit në vendin fqinj, Rafaele Cantone, vlerësoi ndryshimet ligjore, por kërkoi të goditet veçanërisht konflikti i interesit. Agjencia Italiane Antikorrupsionit do asistoj qeverinë shqiptare në luftën kundër korrupsionit. Kreu i saj, Rafaele Cantone, u takua me ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj, me të cilën diskutuan mbi përmbajtjen e ndihmës italiane në betejën kundër korrupsionit. Zyrtari i lartë italian pasi tha se Shqipëria ka bërë hapa pozitiv, këshilloi rëndësinë e një procesi transparente jashtë konfliktit të interesit. Shqipëria ka bërë hapa të mëdha në luftën kundër korrupsionit. Jam në dieni të gjitha aktiviteteve që po zhvillohen në sistemin gjyqësor, në krimin e një prokurorie shumë të fortë që do të merret me krimet e rënda. Shqipëria ka një sër autoritetesh që merren prej kohësh me këtë temë dhe ka nevojë për krimin e një mekanizmi koordinues mes këtyre autoriteteve në mënyrë që të bëjnë të dukshme hapat përpara. Jam i bindur se duhet punuar në 2 aspekte: transparenca e aktivitetit administrativ, jo vetëm të organeve qendrore, por edhe atyre lokale. Po ashtu edhe konflikti i interesit, për të evituar që nënpunësit të jenë në konflikt interesi me angazhimin e administratës publike. Ministri Gjonaj foli për rëndësinë e ngritjes së mekanizmave monitorues në luftën kundër korrupsionit, tashmë që pritet zbatimi i reformës në drejtësi. Na rezulton që brenda një kohë shumë të shkurtër ne po përfundojmë 2 marrëveshje me qëllim që të çojmë më tej të gjitha objektivat që qeveria shqiptare ka vendosur për sa i përket luftës kundër krimit të organizuar dhe luftës kundër korrupsionit. Dhe për më tepër që jemi në fazën më të rëndësishme të zbatimit të reformës në drejtësi, ku priten të ngrihen institucionet e reja dhe institucionet e prokurorisë posaçme dhe gjykatave posaçme, të cilët do të hetojnë të do të gjykojnë veprat penale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kreu i Agjencisë Italiane të Antikorrupsionit takoi dhe ministrin e Brendshëm. Fatmir Gjafaj e njohu Cantonen me reformat e fundit që po ndërmerren në policinë e shtetit. Qeveria duhet të dëmshpërblejë me plot 13 milion euro pronarët e pallatit të shembur nga Inspektorati Ndërtëror Kombëtar në vitin 2013 në qytetin e Vlorës.
Vendimi është marrë nga gjykata e Strasburgut, e cila doli në përfundimin se qeveria shqiptare ka shkelur të drejtat e njeriut dhe për këtë arsye urdhron që familjarët që kishin pronësi hyrje të pallatit të dëmshpërblehen. Pallati ishte në pronësi të Xhaferi Sufit, vjerit të kryetarit demokrat Lulzim Basha. Sipas gjykatës së Strasburgut, pallati ishte i pajisur me leje të rregullt ndërtimi. Objekti që u shem me shpërtim të kontrolluar ndodhej në afërsi të zonës së ujit të ftohtë në Vlorë. Të tjerë shqiptarë që kërkuan azil ose shkelen rregullat e zonës Schengen janë kthyer në atë dhe 30 persona u riadhesuan së fundmi nga Belgjika dhe Franca. Ndërkohë, drejtuesi Ministrisë së Brendshme u bëjnë apel qytetarëve të mos kërkojnë azil pasi nuk kanë asnjë shans për ta fituar atë. 30 shqiptarë që shkelen rregullat e lëvizjes në zonën Schengen si dhe kërkuan azil në vendet e Bashkimit Evropian, Francë e Belgjik, u riadhesuan nga policia. Zëvendës Ministreja e Brendshme Rovena Voda tha se qeveria po harton një dokument politikash për migracionin për të frenuar azil kërkuesit. Po punojmë bashkë me institucionet e tjera për të hartuar një dokument politikash për migracionin me qëllim duke parë këtë fenomen në një këndvështrim më gjithëpërfshirës, por edhe për të mundësuar dhe ofruar zgjidhje për të gjithë ata qytetarë që i janë drejtuar kësaj rruge si të vetmes rrugë zgjidhjeje për jetesën e tyre. Voda u bëri thirrje qytetarëve që të mos tentojnë për azil, pasi nuk do të mund ta fitojnë atë. Ky është operacioni i parë, por operacionet e riadhesimit gjatë vitit 2018 do të vazhdojnë me të njëjtin ritëm, madje me një ritëm edhe më të lartë se ai vitit 2017. Të dhënat e autoriteteve franceze për vitin 2017 tregonin se shqiptarët kryesonin listën e personave që kishin kërkuar azil, duke lënë pas edhe personat që vinin nga vendet në luftë. Skandal në farmacitë e Tiranës, ilaçet antidepresive shiten pa recetë, mjekët psikiatër japin alarmin, por rrezikohet shëndeti madje edhe jeta e pacientëve. Vizion Plus nga sot ka një drejtor të ri ekzekutiv. Ai do të jetë gazetari i njohur Sokol Balla. Duke nisur nga janari, do të drejtojë emisionin kryesor politik. Ardha e Ballës shënon edhe një moment kthese të rëndësishme në garën e ekraneve shqiptare për vendin e parë në telekomandën e shikuesve. Dhe ai qëllon që të jetë një mik i madh i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Për 12 vjeta ishte imazhi kryesor i Top Channel dhe drejtuesi i emisionit kryesor politik Top Story. Sokol Balla ka kaluar në studion e tij politikanët dhe ngjarjet kryesore të vendit në më shumë se një dekadë. Drejtuesi i lajmeve në Top Channel dhe televizionin Klan dhe me një përvojë të pasur dhe në shtypin e shkruar dhe BBC, ai tashmë prej të njëjtës është pjesë e televizionit kombëtar Vizion Plus. Duke nisur nga janari, ai do të drejtojë sërish emisionin politik kryesor në prime time në Vizion Plus. Çdo të hënë të njëjtë në orën 21 Balla do të sjellë për publikun temat më aktuale dhe më të forta, duke gjeneruar debat, ide, intervista dhe diskutime brenda e përtej lajmit. Në këtë kohë të lajmit të rem, përpjekja e re gazetareske e Ballës do të jetë në funksion të reales dhe të vërtetës. Gjithçka do të zhvillohet në një studio të re të hapur për të gjithë, e cila do të ofrojë thellësinë e analizës, por dhe do të plotësojë nevojën e opinionit publik për zbardhjen e pikpyetjeve të shumta të realitetit shqiptar. Sokol Balla do të ketë gjithashtu pozicionin e drejtorit ekzekutiv të televizionit Vizion Plus, një tjetër sfidë ambicioze për gazetarin e njohur, i cili ka një përvojë të gjatë menaxheriale në fushën e informacionit. Sokoli nuk është i panjohur për teleshikuesit e ekranit ton. Në vitin 2005 ai ideoi dhe drejtoi emisionin politik Fahrenheit, një format që trajtonte çështjet kryesore të aktualitetit duke shënuar audiencë rekord për kohën. Ndaj dhe deri diku prania e tij në Vizion Plus nuk është një ardhje, por dhe një rikthim në ekranin e televizionit ton dhe një sfidë tashmë e fortë në Champions League-ën e prime time-in e ekraneve shqiptare. Sistemi i ri mësimdhënie, sipas Ministrisë së Arsimit, do të ulë ndjeshëm ngarkesën për nxënësit. Ata do të fokusohen vetëm në 3 lëndë, pa prekur tekstet aktuale, por ekspertë arsimit vrejnë se ky ndryshim rrënjësor i ngjan një aventure, pasi më parë duhej pilotuar në disa shkolla. Lajmi për ndryshimin e orarit në shkolla ka qenë surprizë për mësuesit. Nuk pranojnë të flasin, por jashtë kamerës ata ngrenë një sër pikpyetjesh për këtë ndryshim të menjëhershëm. A do të ketë ndryshime të teksteve dhe programit mësimor? Dhe a do të jap rezultat ky model? Drejtues në Ministrinë e Arsimit sqaroi nismën që do të nisë zbatim në një shkurt në të gjitha shkollat publike dhe private.
Brenda 6 orëve, nxënësit do të bëjnë vetëm 3 lëndë 90 minuta me pushime të ndërmjetme. Pas një shkurti, në shkollat e Shqipërisë, orari mësimor nuk do të zhvillohet në 6 orë 6 lëndë, po në 6 orë do të ketë 3 lëndë. Do të ketë një klasë 2 orë matematik, 2 orë fizik, 2 orë histori. Po të flasë për një klasë që do të ketë 6 orë mësimi. Sigurisht, brenda këtyre 2 orëve mësimore, nxënësit do të kenë një 5 minuta pushim. Drejtoresha e arsimit para universitar sqaron se ndryshimi i orarit nuk do të prek tekstet dhe kurikulën. Reforma synon rritjen e cilësisë dhe uljen e ngarkesës së çantave të shkollës. Nuk do të përgatis 6 lëndë, do të përgatis 3 lëndë. Pastaj mund të kalojmë tek çanta e shpinës, që nuk do të ketë 6 libra, por do të ketë 3 libra ose 2 libra, sepse varet nga orari mësimor. Pra mësuesi përsëri do të mbështetet në të njëjtën kurikull. Nuk kanë munguar zërat kundër dhe kritikat e ashpra ndaj ndryshimit të orarit në mes të vitit shkollor. Pedagogja e Fakultetit të Shkencave Sociale, Edhira Gjymeri, deklaron se ky model më parë duhet të pilotojë në disa shkolla. Është e pamundur që ti të përfshish një praktik të re të mësimdhënies pa bërë një lloj pilotimi. Gjëja e parë. Pilotohet në një shkollë, në 2 shkolla, shikohen rezultati, shikohen problemet. Nga pikpamja psikologjike, kjo është krejt e pamundur. Sepse mosha nuk e lejon një përqendrim të tillë, një vëmendje kaq afatgjatë. Të jenë të detyruar të ndjekin të njëjtën lëndë për 90 minuta. Është një aventurë që do t'i kushtojë shtrenjtë shkollës shqiptare. Duke filluar nga muaji i shkurt, shkolla do të bëjnë orarin e ri, ndërsa është menduar që pushimi gjatë bëhet pas orës së parë 90 minuta dhe mes 2 orëve të tjera do të ketë pushime të shkurtra. Të blesh sot ilaçe antidepresive pa recetën e mjekut është shumë e lehtë. Farmacistët shkelin ligjin duke shitur medikamente edhe pse ato rrezikojnë shëndetin e pacientëve. Mjekët psikiatër japin alarmin për rritjen e numrit personave që kanë krijuar varësi, pikërisht nga përdorimi pa kriter i këtyre ilaçeve. Medikamente që shërbejnë për mbajtjen në kontroll të ankthit apo kurimin e stresit shiten nga farmacistët pa recetën e mjekut. Sipas psikiatres në poliklinikën e specialiteteve, Janar, kjo është ndaluar dhe mund të përkeqësojë më shumë gjendjen shëndetësore të pacientit. Të mos propozohen qoftë nga një shok apo nga një shoqe siç ne kemi zakon, qoftë nga farmacistët, po qoftë edhe nga mjekët, të cilët nga njerë e harrojnë këtë efekt të tmerrshëm që ky grup medikamentesh ka. Asistenca e mjekut duhet patjetër, jo vetëm për të vlerësuar nivelin e ankthit, i cili mund të ketë nevojë thjesht edhe për asistencën e një psikologu ose për këshillimin e një punonjësi social. Por në farmacitë e Tiranës ilaçe të tilla shiten rëndom pa recetën e mjekut. Një pak Oxanax, ilaç kundër ankthit që kushton 370 lekë, arritëm ta blejmë pas një pengesë. Ky është një medikament që shërben për të mbajtur në kontroll ankthin dhe farmacistët nuk mund ta japin atë pa rekomandimin e mjekut, por siç ju e pat, ne mundem ta siguronim atë fare thjesht. Kjo është një tjetër farmaci, ku antidepresivët jepen pa rekomandimin e mjekut specialist. Këtu jemi në një farmaci tjetër në kryeqytet ku kërkuam të njëjtin medikament. Farmacistët nuk na kërkuan recetën nga mjeku. Por cilat janë pasojat e marrjes së këtyre ilaçeve pa kriter dhe pa recetën përkatëse? Kjo kategori medikamentesh fillimisht të krijon idenë që po e zgjidh problemin tënd, por në një kohë të dytë personi kupton që për të marrë të njëjtin efekt kërkohet rritje e dozës. Dhe këtu kemi hyrë te efekti i varësisë medikamentit ose efekti drog. Mund të përfundojë në vdekje një individ i cili abuzon pa marrë asistencën e mjekut me këto lloj medikamentesh që quhen ndryshe benzodiazepina ose tranquilizant. Shumë njerëz që kalojnë në depresion apo kanë ankthe, kanë turp të pranojnë sëmundjen e tyre, ndaj nuk shkojnë fare tek mjeku, por shkojnë në farmaci. Mjekët thonë se shpesh pacientët i referohen të dhënave të marra përmes internetit, duke vënë seriozisht në rrezik jetën e tyre. Transformohet shërbimi në konsulatën e Milanos në Itali, tashmë qytetarët nga Shqipëria, por edhe ata nga Kosova mund të marrin 36 shërbime online, pa që nevoja të kthehen në vendet e tyre. Konsulata e Shqipërisë në Milano i shërben edhe shqiptarëve të Kosovës. Sipas ministrit për Europën dhe punëve të jashtme, Ditmir Bushati, kjo konsullate, e cila u vjen në ndihmë rreth 400.000 shqiptarëve,
ka pësuar një transformim në pajisje dhe shërbime. Deri para pak vitesh ishte një grop thithse parash ndaj bashkëdhetarëve tanë. Sot është një konsullat e cila shërben në mënyrë moderne, transparente, efikaste dhe në shumicën e rasteve me kosto të reduktuara për shkak të profesionalizmit të ekipit dhe për shkak të investimeve që ne kemi bërë në teknologji. Zyra konsullore shërben edhe për informacione mbi zhvillimet në Shqipëri, si dhe çka ofron vendi për të tërhequr investitor e turist. Për të ndarë nga periudha e emergjencës dhe për ndërtuar një strategji të mirëfillt të pranisë së Shqipërisë dhe Kosovës nëpër ato qendra, jo thjesht vendimarrëse dhe ku ka jetë biznesi siç është Milano, por edhe aty ku ka një prezencë të madhe të shqiptarëve. E fundit, po jo më pak e rëndësishme, këtu në Milano ne nuk kemi të bëjmë thjesht me një konsullat të Shqipërisë dhe të Kosovës, me një konsullat përbashkët. Kjo është shtëpia e shqiptarëve. Në zyrën konsullore, qytetarët shqiptar kanë mundësi të marrin dokumente pa pasur nevojë të udhëtojnë në vendin e tyre. Në fillim të këtij viti është digitalizuar i gjithë aktiviteti konsullor nga përfaqësi diplomatike, duke ofruar 36 shërbime online. Bashkia e Tiranës ndërmerr një aksion të madh në funksion të realizimit të projektit për pyllin orbital. Erion Velia u bëri thirrje qytetarëve të kontribuojnë në 21 mars, ku synohet të mbillen 100.000 fidan të rinj. Në 21 mars, në ditën botërore të pyjeve, Bashkia e Tiranës do të organizojë një aksion qytetar për mbjelljen e me 100.000 pemëve të reja, të cilat janë pjesë e projektit të pyllit orbital. Teksa ishte në Sauk, ku u mbollën 200 fidan, Erion Velia i ftoi banorët e Tiranës që t'i bashkohen kësaj nisme të rëndësishme. Dua të ftoj të gjitha institucionet, kompanitë private, shkollat, kopshtet, qertet, institucionet publike që të përgatiten dhe të na thonë sa pemë do të mbjellin deri në datën 21 mars. Dhe ne duam që data 21 mars të jetë një aksion në mbar qytetin, një aksion që do të përfshi çdo moshë, që do të përfshi çdo familje për mbjellje dhe për gjelbrimin e Tiranës. Velia theksoi se krahas mbjelljes së pemëve, qytetarët duhet të mbajnë qytetin pastër. Kemi akoma qytetarë që kur vjen puna për të kërkuar shërbime, kur vjen puna për të kërkuar investime, janë të parët që bërtasin, por kur vjen puna për ta mbajtur pastër atë që pastrojmë, janë të parët që ndosin, janë të parët që prishin. Nuk ka sens. Është shumë e rëndësishme që ashtu siç punon bashkia dhe 99% e qytetit, ashtu dhe ky 1% do duhet civilizohet me çdo kusht. Sipas kryebashkiakut, aksioni i madh i 21 marsit është një mundësi e mirë për çdo që të kontribuojë për një qytet më të gjelbër. Opozita kërkon dorëheqjen e kreut të kuvendit Gramoz Ruçi dhe shpall marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Reagon PS, vjojmë punën me KLG-n dhe KLP-n. Arritje historike për shqiptarët e Maqedonisë, parlamenti miraton me 69 vota projekt ligjin e gjuhës, shqipja do të përdoret në të gjitha institucionet publike. Gjykata e Strasburgut vendos dëmshpërblim 13 milion euro për pronarët e pallatit shembur me tritol në qytetin e Vlorës. Qeveria shkeli të drejtat e njeriut. Ministria e Arsimit siguron se ndryshimi i mësimdhënies do të ulë ngarkesën për nxënësit, por ekspertët vrejnë se sistemi i ri i papilotuar në shkolla është aventurë. Gazetari i njohur Sokol Balla i bashkohet Vizion Plus do të mbaj postin e drejtorit ekzekutiv dhe do të drejtojë emision politik çdo të hënë dhe të njëjtë. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.